O, të, apet pith perik, a? Kort. Ku të fitoj, ku të fitoj? Qa, po veta. Për të cëllën pyetje që e dën, ka një dhuratë për fitoj ka. Ku pe din ti, a të ty e konë ti, a? Artist? Ha, Hajde me mu. jo, kom siklet për kamerave. Ju lutem, prezantohuni. Përshëndetje, unë jam Laura Brego. Unë thuem vetëm prapatita. Pra, zotri prapathica. Jo, prapatita. Prapathica. O, s'po di ka me fol ky. Çfarë mendimi e keni për rasojin si pije? Pyetja shumë e mirë. Rasoje është pija e mirë. Bile ku menu me shti kështu në demenka e me shit këtë në lokal. A po ullë, bashkë ose keq kuptuar si A, po, më fal. Pyetja e tretë është vjen keq, po nuk po di çfarë me të pyet. Kë e propozoni si kandidat potencial për president? Betoni! Mos bë stilla, po para titullit e botë i bothave. Qa ki, o Beton? Spejt se meti pa poste. Ma post, Ku ma poshtë? Ma nalt. Ma nalt. Po, atër dita dhe ty, a? Na vjen dita edhe neve. Sa keme po, ta të të. Këtu jemi me Betonin, kandidatin potencial për president. Beton, si po ndjeni? Unë jam bosi, unë jam sepi i sepave.